Mëngjesin e sotëm kanë bëritur në portin e Durrësit dy tragjete me udhëtar nga Italia pas një bllokimi mbi 3 mujor për shkak të pandemisë së koronavirusit. Aktualisht, lejohen të udhëtojnë shtetasit e vendeve të Bashkimit Evropian dhe ata shqiptar që kanë leje qëndrimi, si dhe personeli diplomatik. Njëkohësisht, nuk do të ndalohen personat që udhëtojnë drejt vendeve të BE-s për arsye shëndetësore, por duke paraqitur dokumentacionin shoqërues. Ka filluar me gjithë personat që janë rezident në vendet e Bashkimit Evropian ose disponojnë dokumentat e Bashkimit Evropian, të cilët do të lëvizin lirshëm si nga Shqipëria dhe për në Shqipëri, të gjithë shtetet që janë ose të shteteve të tjera, do të lëvizin të gjithë diplomatët dhe administrata shtetërore, të cilët lëvizin për nevojat të punës dhe për nevojat të menaxhimit të situatave, si dhe vazhdoni akses edhe diplomatëve të Kosovës, të Republikës së Kosovës, të cilët do lëvizin për nevojat punës për shkak të disa bllokimeve që kanë transportin aeror, i cili gradualisht ka filluar edhe ai të lëviz, por edhe ata do të jenë të lejuar. Gjithashtu, ne kemi bërë edhe një të tretë që mund të lëvizin edhe personat të cilët janë në nevoja emergjente për të lëviz në spitale ose për kurim në shtetet e Bashkimit Evropian, të cilët janë pjesëtar ose familjar të personave rezident që rrinë në shtetet e Bashkimit Evropian. Drejtori i Drejtorisë së Përgjithshme Detare, Paulin Dreu, bën me dije se nga data 1 korrik do të ketë mundësi të gjithë për të udhëtuar me tragete, ndërsa nënvizon se do të operohet me 70% të kapacitetit. Datën 11 qeshor, Komisioni Evropian ka nxjerrë një direktivë dhe ka marrë vendim që rreth datës 1 korrik të bëhet edhe hapja përfundimtare e lëvizjes në zonën e Schengenit, në cilën dhe ne jemi në kontakt dhe në komunikim të vazhdueshëm dhe presim vendimin përfundimtar të Bashkimit Evropian për hapjen. Kuptohet, pavarësisht kësaj, me datën 5 qershor, Ministria e Infrastrukturës dhe Ministria e Shëndetësisë kanë nxjerrë një protokoll të detajuar për mënyrën e lëvizjes dhe kapaciteteve të tragjeteve dhe gjithë mjeteve lundruese që do të operojnë në lidhje ndërkombëtare. Dhe aty është përcaktuar që kapaciteti do të jetë 70%, si dhe do të jenë rreptësisht të kontrollueshme masat ndaj Covidit, që nga hyrja në terminal, kalimi nga terminali në zonën kufitare dhe pastaj imbarkimi në tragete, i cili do bëhet me distancim dhe me mjete mbrojtëse. Pra, do të vëzhgohen dhe do të kontrollohen dhe do të monitorohen edhe tragetet, edhe qytetarët që do hyjnë në këto tragete për masat që të kanë. Dhe nuk do të lejohet asnjë lloj qytetari, edhe pse janë rezident dhe kanë dokumenta, nëse nuk plotësojnë kushtet e urdhrit 169 datë 5 qeshor për masat anti-Covid. Nga ana tjetër, udhëtarët që kanë bërritur mëngjesin e sotëm kanë zbatuar protokollin e sigurisë, duke cilësuar si një detyrim që duhet zbatuar pas situatës së krijuar. Rregullat duhen zbatuar se kanë hequr jetë njerëz. Me qëllim zbatimin e masave anti-Covid, është menduar që çekini pasagjerëve të fillojë më herët, pasi duhet më shumë kohë për kryerjen e procedurave.